Michael. Faleminderit. Tani zonja kryetare. Zonja kryetare, ka 11 ditë që ndërkohë që ne që flasim, ndërkohë që ne flasim këtu, ka 11 ditë që një anije me 1100 kontenier me mbetje toksike të trafikuara nga porti i Durrësit ndodhet përballë portit. Dhe ministri i brendshëm duhet t'japi përgjigje dhe thotë çfarë po bëhet. Nuk dhatë asnjë shpjegim. Opinioni publik ka nevojë të di, përveç debateve tona këtu, ka një interes, do të di çfarë po ndodh me mbetje toksike. Ka të bëjë me shëndetin e qytetarëve. Ju lutem se jemi për procedurë, zoti Shek. Kishit ndonjë gjë për procedurë? M'fal, folën. Dakor, përfundoni, ju lutem. Kam folur 50. Pse ju shqetëson zonja kryetare kjo çështje? Pse ju shqetëson? Pse ju shqetëson? Pse ju shqetëson? Nuk kam asnjë shqetësim zoti Shek. Thjesht po ju them që jeni regjistruar të gjithë për procedurë. Atë pse më tutë ndërprisni? Jo vioni, po. Të gjithë kanë folur këtu dhe askujt nuk i preve fjalën sepse duke i thënë ke kërkuar fjalën për procedurë. Kujt ja ndërpreve fjalën? Tu askujt. Pse ju shqetëson? Unë e di pse ju shqetëson. Se gjysma e qeverisë është e përfshirë në këtë skandal, në trafikimin e mbetjeve toksike. Duhet të jepni përgjigje, duhet të informoni qytetarët, opinionin publik, lërini broçkullat. Çfarë po ndodh me mbetje toksike? S'duhet të zbatoni urdhin e prokurorisë. Prokuroria ka reaguar të premten. Dhe çfarë thotë? Sot thjesht që ju i keni thënë që po mundoheni. Nuk është e lehtë të sekuestrosh 100 kontenier me mbeti toksike dhe ju po mundoheni. Këtë bëri prokuroria. Dhe tha, kur të kemi ndonjë informacion tjetër, me që kjo është një çështje e ndjeshme për opinionin publik, do ju informojmë. E thot prokuroria e Durrësit. Por ju nuk e quani të rëndësishme këtë çështje? Nuk mendoni se duan informuar qytetarët për 100 kontenier jashtë portit Durrësit me mbetje toksike? Kjo nuk ju shqetëson, zoti ministër? Mund na informoni çfarë dreqin po bëni? Faleminderit. Zoti Majko. Po. Unë zonja kryetare mora fjalën.